thinking again, sitting out in the coin. Facing him is Rossi, Mendo top the sign, Lunas with the Bukala, Mendo Yagaloy. Shibuli, Saman Ye, and said that she did. Bertegas, a dashuni, Ben Nizaner, Mekamubri, Sepermoa o Adle, Yen Ye Lule, Ajevier, Sanuk Jedit, Verbi, De, Spirtum Tin, Berte Uske. Luna Ime Dashu, Sashin Statua, Tito Toke Paso, the Sumer in Moa, Tito Moa Ye, the Sarikas Moa, and Tito Tayo Tilita. Pesach sa Bukura, tapin na basami. Nila na shko, kita na shapi. Nila na susi, kita na nas. Tutu na shko chen, si tita na hanas. Shtap marsi na shko, te marsi na shapi. Tutu na chmai, te sa turai. Ashiben, ashkini i shkolo shiben balai. Prani tekst të shëndajnë së këtë azullo dhe muzikë të kompozitorit për të kanelën, shpresojmë që të jetë një him edhe në Shqipëri ose të bëhet një him se të është një kanë shumë e bukur dhe ju e vetë do të gjoni, në një datë një. Një të e trofikja.